Zonja dhe zotrin përshëndetje, ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve këtu në Alpo Televizion. Edhe për gjatë ditës së sotme, banorët të fshatit Valare kanë vijuar protestën për mungesën e transportit urban për fëmijët. Janë më shumë se 80 nxënës të shkollës Petro Poga në fshatin Valare në Gjirokastër. Të mbështetur nga prindërit e tyre, kanë bojkotuar sërish këtë të martë procesin mësimor, duke penguar edhe mjetet e sistemit arsimor. Edhe për gjatë ditës së sotme, banorët të fshatit Valare kanë vijuar protestën për mungesën e transportit urban për fëmijët. Janë më shumë se 80 nxënës të shkollës Petro Boga në fshatin Valare në Gjirokastër, të cilët të mbështetur edhe nga prindërit e tyre kanë bojkotuar sërish këtë të martë procesin mësimor, duke penguar edhe mjetet e sistemit arsimor. Tashmë më shumë se 40 nxënës prej një jave kanë bojkotuar mësimin, ndërsa lidhur me këtë problem i është dërguar edhe një peticion Ministrisë së Arsimit, e cila është firmosur nga vetë banorët, mësues, përfaqësues të bashkisë. Por deri më sot duket se ende nuk ka një zgjidhje për këtë nxënës, çka ka detyruar sërish këta të fundit të dalin të protestojnë. Vajtari rreth 2 javë, se na kanë hequr fugonin edhe rruga është e papërtaçme. Tani që do vinë kopet me dele, mund të na anë qëndë. Po, kam shumë frikë. Vajtëm një javë, pothuajse. Natyrisht që kemi frikë, sepse nuk ka të trotuar njëherë. Makinat ecin me një shpejtësi shumë të madhe dhe është shumë e rrezikshme për ne kjo gjë. E kishim ta merrnim dje, por s'na kanë kthyer akoma përgjigjen. Po, do vazhdoj, sepse duam që të kërkojmë të drejtat tona. Dhe kjo do bëhet për të gjithë fëmijët e fshatit, nuk do bëhet vetëm për mua, domethënë. Dhe jemi 30 veta, 40 veta këtu. Prindërit kërkojnë që të merren masa për transportin e fëmijëve në shkollën që ndodhet 3 kilometër larg fshatit, pasi nuk kanë mundësi të shoqërojnë fëmijët e tyre në shkollë. Ndërkohë që kalimi për të marrë rrugën automobilistike është i rrezikshëm për shkak të ngarkesës me trafik të kësaj rruge. Edhe drejtoresha e shkollës Petro Boga, që grumbullon nxënës nga 10 fshatrat e njësisë administrative Lungjëri, thonë se mungesa e këtyre nxënësve cënon edhe procesin mësimor. Shkolla nëntëvjeçare Petro Boga frekuentohet nga 150 nxënës të ciklit parashkollor deri në klasën e 9, 80 prej të cilëve vijnë pikërisht nga fshati Valare. Ky është viti i parë sipas banorëve që është vendosur heqja e transportit shkollor. Bëm kërkesat, bëm ato që duheshin, edhe më në fund muartim kemi vatu 40 veta, prindër, fëmijë. Dhe kemi marrë një shkolluç kaq, 5 kilo që do vinë kopsht e shpum atje. Edhe na tha do ta rregullojmë, do dërgojmë peticion Ministrisë së Arsimit, edhe të hënën do t'u kthejmë përgjigje. Fëmijët dualtin këtu edhe i majtim. Pamësim, sot, a kemi të drejtë ajo të vinë të na kthejnë përgjigje? Ne, si kilometrash, nuk na takon fugon, por rruga jonë 3 metro, të dërgoqë këta fëmijë, i peshova qamëtën, 9 kile qamëta pa marë të tralonët. E ngëno do të kyje dhe shiu të bjera. A ka mundësi të vete dita me ditë shpje fëmin të vete ti marre ti bje? Nuk ka mundësi vëzë. Fanaj, na kërkojmë përgjigjet asaj. Ajo ta thot troqë, që u nuk i japë Valares makinë. Edhe vate, ta thot këshu, pa ndrojt e fare. Nuk i dërgojmë në shkollë. Një muaj, dy, tre, këtu do t'i lëmë analfabetë. Se din që kemi të drejtë. Dy vajza dhe u ka vatur policia në shtëpi. Na shi na duartim si fshat, jo si individ. Këte idealit këtu i kanë vatur në shtëpi edhe i lajmëruar kjevet këtu edhe i kanë lajmëruar gruan për në polici. Na shi na i na nuk kërkojmë asë të përmisëm kjeverin, na kërkojmë tjeshtë tortuarin. Ska makin të bëjnë tortuarin. Me sepse duartim këtu edhe që bani u i ashtu si në prindrit edhe nuk dalin ma prindrit. Kanë dërguar fëmine edhe të zdarin, kanë frikë. Ku vate polici më nërgjë në shtëpi, edhe hajde një thosë duan polici. Po, mua më ka ardhur inspektori i zonës. Nuk kam qenë vetë në shtëpi, se kam qenë i sebe familjar, edhe më ka thënë do të shoqëroj, më ka marrë në telefon, do të shoqëroj bashkëshorte. Nuk e pun të shoqërosh, i thash, se në protest e kanë bërë fëmija, ne i kemi mbështetur, i kam thënë. Dhe drejt në fëmijëve tanë do ta kërkojmë deri në fund. Fëmijët janë pa shkollë prej një jave. Investime për rekonstruksionin e rrugës drejt pazarit karakteristik janë në fazën përfundimtare, ndërsa synimi i kësaj janë parametrat bashkohor që do të vinë në ndihmë jo vetëm qytetarëve, por një herazi edhe një imazh i ri për turistët. Punimet për rehabilitimin e aksit drejt qendrës historike do të bashkangjiten me investime të tjera, të cilat priten të ndërmerren në kuadër të rigjallërimit të mëtejshëm të saj. Investimet për rekonstruksionin e rrugës drejt pazarit karakteristik janë në fazën përfundimtare, ndërsa synimi i kësaj janë parametrat bashkohor që do t'u vinë në ndihmë jo vetëm qytetarëve, por njerëzve dhe një imazh i ri për turistët.
Gjatë ditës së sotme, këto punime janë inspektuar edhe nga kryetaria e bashkisë Amira Rami, e cila është shprehur se tashmë ky aks, i cili nis me hyrjen e gjirokastës, do të jenë një frymarrje re për këtë qytet, ndërsa në bashkëkohor nuk do të mungojnë edhe tradicionalja, duke ju referuar rrugën Anzës, e cila për shkak të vjetërsisë dhe imazhit do të ruhet, duke u vendosur në shërbim të këmbësorëve si një pedonale. Jemi në një fazë të tretë të përfundimit të këtij investimi, kemi ezauruar gati 70% të punimeve. Si që kemi thënë dhe në fillim të këti investimi, është një frymarrje dhe një investimi domosdoshëm që me të vërtet qendra historike e Gjirokastrës prej vitesh e ka vuajtur zonën hyrëse për në pjesën muzeale të qytetit. Sigurisht që në këto momente themi që urën me vlera historike të Nanzës, ne tashmë e kemi kthyer në një rrugë këmbësore, që me kalimin e kohës besoj me përfundimin e gjithë këtij investimi ne do të përpiqemi që të bëjmë edhe një ndriçim dekorativ në mënyrë që turistët, vendasë të huaj, po pse jo dhe banorët e zonës, të kenë një pamje shumë më atraktive në lidhje me këtë urë që mbart vlera historike. Punimet për riabilitimin e aksit drejt qendrës historike do të bashkangjiten me të tjera investime të cilat priten të ndërmerren nga Bashkia e Gjirokastrës në kuadër të rigjallërimit të mëtejshëm të saj. Fillimi i vitit të ri shkollor ka filluar normalisht në të gjithë rrethin e përmetit. Masat e marra për ambientet, librat dhe infrastruktura premtojnë një vit shkollor me parametra bashkohor. Kjo dhe fal bashkëpunimit midis drejtorisë arsimore dhe bashkive respektive, përmete e këlqyr. Nxënësit dhe trupa mësimdhënëse në zonën e përmetit kanë filluar vitin shkollor në kushte përgjithsisht të mira. Për mbrojtjen e punës drejtoria arsimore ka përpunuar planin e shpërndarjes së nxënësve dhe mësuesve duke i përqendruar sa më afër numrit të madh të tyre, por njerëz edhe duke rritur cilësinë e mësimdhënies, me kuadro sa më të përgatitur dhe fitues në konkurset e pranimit. Këtë vit numri nxënësve ka rënë për shkak të lëvizjes së familjeve brenda dhe jashtë shtetit, ku nga 1590 të tillë si vjet janë regjistruar vetëm 1460 nxënës. Për shkak të kësaj rënje, janë riorganizuar edhe drejtorit e shkollave, ku nga 12 të tilla si vjet do të operojnë vetëm 11. Për vitin e ri mësimor 2016-2017 janë ullur në bangat e shkollës në arsimin para universitar rreth 2059 fëmijë. Dhe këto të ndarë si pas cikleve, 1461 nxënës i përkasin arsimit 9 vjeçar dhe rreth 590 nxënës i përkasin arsimit të mesëm. Përsa i përket klasave të para dhe klasave të dhjeta, janë ullur në bangat e shkollës në klasat e para 145 nxënës, nga këta rreth 100 fëmijë i përkasin dy bashkive kryesore për me dhe këllësyrë. Ndërsa në klasën e 10 kemi rreth 226 nxënës. Po të krahasojmë numrin e nxënësve gjatë këtyre 3 viteve që drejtojmë këtë institucion, numrin nxënësve ka ardhur duke u rënë. Unë po ja vetëm një shifër që në arsimin 9 vjeçar kam gjetur rreth 1740 nxënës. Bëjt fjallë para 3 vitesh, vjetë kanë qënë 1590 nxënës, dhe si vjetë, unë dha shifrën 1461 nxënës që ullën në bangat e shkollës në arsimin e që. Dhe po të shikohen, numrin nxënësve është drejt rënjes. Dhe po të edhim një vështrim në shkollat e gjithë rrethi, dhe unë po përqëndrojmë në një nga shkollat më të vjetrat të qytetit, si që është në Ndabulka, kompletit cikli ullët, që se para disa viteve kishim rreth 3 paralele në ciklin e ullën, për çdo cikl, për çdo klas. Sot në ciklin e ullët kemi vetëm nga një paralele. Dhe në shkollën më të vjetër të qytetit sot kemi në klasën e parë 20 fëmijë. Për sa i përket infrastrukturës, që në muajin qershor me përfundimin e procesit mësimor, kam bashkëpunuar me të dy kryetarët e bashkive, që janë në rrethin e përmetit, me qëllim përgatitjen e shkollës e të gjitha shkollave për vitin e ri shkollor. Kam pasur bashkëpunim me dy kryetarët, për sa i përket vendjes në gatishmëritë të shkollave. Kryesisht në Luginë dhe në dyja bashkitë, ne shkollat i kemi të rikonstruktuara, edhe në qytetin e Përmetit dhe në qytetin edhe në bashki, po edhe në Luginë shkollat e mesme të bashkuara dhe shkollat e tjera. Kam pasur nevojë për ndërhyrje. Ka pasur problematika të veçanta për sa i përket shkollave varëse, por me shkollat varëse, përveç bashkëpunimit bashkisë, kam gjetur dhe bashkëpunimin e këshillit të mësuesve dhe bashkëpunimin e komunitetit dhe kemi arritur që t'i vëmë në gatishmëri me disa mungesa të vogla.
Tre aksione policore në qarkun e Gjirokastrës kanë bërë të mundur azjesimin e 26.320 bim kanabisativa. Aksionet janë dalur në Memalia i Këlqyre Gjirokastër, ndërsa ende nuk ka autor në pranga. Tre aksione policore kanë bërë të mundur azjesimin e 26.320 bim të dyshuara kanabisativa. Aksionet anti-kanabis janë dalur në Gjirokastër, Memalia dhe Këlqyr. Ka qenë kontrolli ushtruar nga shërbimet e policisë për goditje dhe veprimtarisë kriminale të kultivimit të bimëve narkotike. Në fshatrat Prongji dhe Kolonjë të Gjirokastrës janë konstatuar dhe azgjësuar 4200 bimë të dyshuara si kanabis sativa. Një razi po njëti aksion është ndalur edhe në Memalia, ku në fshatrat Zhulaj, Zhapokik, Komari, Zvor dhe Rabie janë konstatuar dhe azgjësuar 19800 bimë të dyshuara kanabis sativa. Mëtej policia është ndalur edhe në Këlqyr, ku në fshatrat Rodein, Gërdas, Bënj, Zhapov janë konstatuar dhe azgjësuar 2320 bimë të dyshuara kanabis sativa. Bimët janë azgjësuar në vend me anë të djegjes, ndërsa disa prej tyre janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale. Aktualisht policia po punon për kapjen dhe identifikimin e autorëve. Ndeshja e radhës u finalizua me fitoren e luftëtarit, ka qenë në qendër të vëmendjes e emisionit sportiv të transmetuar në radiotelevizionin Alpo. Me këtë fitore, luftëtari ka gjetur qetësinë dhe optimizmin, gjithë të cilën e shpren minutat e emisionit. Ndeshja e radhës ku finalizua me fitoren e luftëtarit, ka qenë në qendër të vëmendjes e emisionit sportiv të transmetuar në radiotelevizionin Alpo. Tëftuar në panelin e mbrëmjes së djeshme, dy protagonistët Andreas Monterosi dhe mesfushori Albano Aleksi kanë komentuar mbi lojën e tyre, e cila zyrtarizoi edhe fitoren e parë të Gjirokastrisë pas dy javësh. Me këtë fitore luftëtari ka gjetur qetësinë dhe optimizmin, gjë e cilën e shprehën edhe në minutat e parë të emisionit. Pjesë e emisionit ishte edhe gjyqtari Anës Orgaz me ndihmën i cili u ndal të ndryshimit rregullore të futbollit, bërë të ditur kohët e fundit nga Federata Shqiptare e Futbollit, dhe për më tepër ai veçoi edhe rastet e Moviolos. Gjatë emisionit futbollistët e pranishëm Montero dhe Aleksi shprehën bindjen se luftëtari ndaj Skënder Beut nuk shkon si vizitor, por për të dhënë maksimumin. Montero, si u ndjeve në momentin e shënimit të golit dhe si ndave emocionet me shokët dhe me veten tuaj për golin e shënuar në adresë të skuadrës së luftëtarit? S'kam plotësuar një nga ëndrat e mia që fëmijë që kanë filluar të luajnë futboll në Venezuelë. Ëndra ka qenë që të shënoja një gol në Europë. Dihet që çdo futbollist nga Amerika Latine ka ëndër të luajë në Europë. Megjithatë, unë falenderoj të gjithë shokët e skuadrës dhe falenderoj edhe shokun tim Aleksin që ndodhet këtu për pasin fantastik që më dha, duke më krijuar mundësinë të vinte përpara portierit dhe të shënoja. Ai është një fraksion sekonde, nuk është se ke kohë mendosh gjatë, megjithatë që në momentin që mora pasimin aty ku duhej, mendova vetëm të godisja dhe kur pashë topi hyri në rjet, atëherë u lumturova shumë sepse lumturova dia shumë mirë që bëra të gjithë të lumtur edhe familja ime në Venezuela në atë moment po shikonte ndeshjen. Unë e dija këtë dhe isha vërtet shumë i kënaqur dhe shumë i lumtur për gjithçka ndodhi në atë moment. Aleks, dhe ju keni pjesën tuaj të suksesit në fitoren e luftëtarit, pas asaj shtylle, asaj traverse që për fatin e mirë të luftëtarit dhe të keq për kundërshtarin, rezultoi fatësielse pasi Juve u tregua të saktë në pasimin e fundit për Monteron. Besoj se në 2-3 raste ne ishim përpara portës dhe nuk mund të shënonin gol dhe na bën kundësul. Në ato momente, fati ishte me ne, do të prapë kundësul. Besoj se bëri një marrje shumë të mirë dhe me një marrje në zorin mbrojtin jashtë loja dhe shënoi shumë. Besoj se është një 3 pikë qetësie me ekipin tonë, me qytetin tonë, se vini në basë ndeshje shumë të mirë Partizanin. Fati ishte me ne, vim në një ndeshje shumë të dobët me Flamurtarin. Dhe vim të ndeshja në Korabim, po të se ishim jo shumë të mirë, në mesin tonë më të mirë po thuaj, e mërë një trepish ku ishte dhe për lusë e qëtësia jonë. Do të thuaj që qënët kam punur shumë për atë trepik, stafi teknik, presidenti po të në reja për shdo ko, besoj se në nevojt e shaj trepik. Në seminarin e fundit që është zhvilluar ditën e njëte, me kryesorët e Superligës dhe asistentët e top listës, janë ndryshuar disa rregulla, po faktikisht UEFA dhe FIFA videot e tyre nuk i kanë sjellë për momentin, po si kritere i kanë shpjeguar. Kur një futbollist, për shembull mbrojtës, dhe një sulmues, lojtari i mbrojtës, nëse shkon në drejtim të topit apo shkon në drejtim të sulmuesit, nëse ki lojtar mbrojtës është jashtë zonës, atëherë kemi karton të kuq. Në qoftë se ky lojtar është brenda zonës, kemi karton të verdhë.
Shikues të nderuar, ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkëmirëpafshim.